Pas përmbylljes me sukses të fazës së dorëzimit të filmave me metrazh të shkurtër, të përgatitur vetëm për gjatë 2 ditëve dhe 2 netëve, nga 15 amatorët e kinematografisë, Festivali I Filmit për 48 orë do të startojë projektimin e filmave për 3 ditë me radhë në kinemani Kristal Center. Drejtori I festivalit Roberta Liaj tregon se me gjithë vështirësitë ndryshme të hasura gjatë kësaj kohe, grupet pjesëmarrëse kanë bërë një punë të mrekullueshme dhe mjaft me interes. Gjithçka zhvillohet vetëm brenda 48 orëve, ndërkohë që dhe tematika dhe zhanrët e filmave kanë qenë surprizë për regjizorët deri në momentin e hedhjes së shortit. Faza më e rëndësishme e festivalit është ajo e bërjes filmave, u krye më e vështirë, sa që një javë jashtëzakonisht e rëndë, jashtëzakonisht intensive, shumë dhunë, me tepër adrenalin. Çdo gjë u kalu me shumë sukses, u përballuan të gjitha, kuptohet që filmat për 48 orë nuk do shikohen në syrin e një filmi si është menduar të është bërë në kohën e vetë, edhe ka marrë domosdoshmë kohën e nevojshme. Tani jemi në fazën e organizimit të festivalit, të bërjes së shfaqjes së filmave në kinema në qendrën Kristal, komunën e Parisit, aty do të bëhet shfaqja të premten, të shtunën dhe dielën. Vështirësitë më të mëdha që ka pasur festivali kanë qenë sidomos me sponsorat, të cilët duket se nuk janë afruar në këtë eveniment që tashmë është në vitin e dytë të organizimit të tij. Ndërsa mbështetja institucionale nga Ministria e Kulturës dhe nga Qendra Kombëtare e Kinematografisë ka qenë më tepër morale se sa financiare. Vështirësitë faktikisht kanë qenë disa, vetë fakti që ndoshta edhe kushtet, edhe situata, takimi për shembull me sponsorë gjithmonë kanë qenë aq vulnerabël sa për të na mbështetur. Ndoshta edhe nuk I vë fare, ndoshta në kuptimin e formatit nuk e kuptojnë ashtu siç duhet. Ndërkaq që nga regjizorët e rinj pjesëmarrës në këtë edicion të festivalit, projekti filmik për 48 orë rrëfen emocionet e pjesëmarrjes në këtë eveniment dhe filmin mbi të cilin ju desh të mos vinte gjumë në sy për gati 2 net. Fillimisht kur dërohej që më flet në shortit, na ra zhanrin romantik, pak vështirë me ato çka kishim paramenduar. Është pak vështirë dërt përshtazesh edhe karakterin Dardana Bariu në romantik, por gjithsesi them se arritëm këndshëm. Jo gjithë grupi ishte profesionist në këtë në aspektin e të bërit filma, apo gjithashtu kishte kënaqësitë vetë ato çastet e fundit kur filmi po prodhohej, po shihnim domethënë të gjithë punën e 2 ditëve që po prodhohej në kompjuter, edhe më pas dorëzimin kohë kishte kënaqësinë vet. Adrenalin është sport ekstrem. S'kemi fjet si njerëz e thonim, ne s'kemi ngrënë si njerëz, po në fund fare u shpërblyem. Festivali I filmit për 48 orë do të shfaqë filma ditën e premte të shtunë dhe të dielë në qendrën Kristal, ku publiku dhe juria e festivalit e përbërë nga emrat të njohur të kinemas shqiptare, do të zgjidhin realizimin më të mirë ndër 15 grupe që kanë qenë në gardh dhe janë përpjekur të realizojnë me çdo kusht brenda 48 orëve filme metrazh të shkurtër në bazë të tematikës që vendosi shorti I hedhur në zhanre të ndryshme si kinema horror, komedi, romanc, komedi e zez, dokumentar, superhero, për vjetore të tjerë. Fituesi I edicionit shqiptar do të udhëtojnë në një kohë të dytë drejt Los Angelesit në SBA, ku do të zhvillohet festivali ndërkombëtar I filmit për 48 orë dhe 20 më të mirë do të kenë të drejtën e garimit në festivalin e Kanës. Tring Digital dhe Vision Plus janë partner mediatik të këtij evenimenti, që mbështet të rinjtë talentuar të kinemas dhe u krijon atyre mundësinë, jo vetëm për të kryer filma, por edhe për të promovuar në rang kombëtar ndërkombëtar me vlerat e tyre.